Ka filluar biseda në fakt me miqtë dhe shikni edhe tavolinën që është e zbukuruar me vezët e pikturuara po edhe me ushqimin gjithashtu. Megjithatë, sot është e premte, është janë kreshmet ndërkohë që mbahen për besimtarët katolik, por ndërkohë nga ana tjetër të dielën është edhe Pashkët, Pashka katolike. Edhe për ungjëllor, patjetër. Edhe për ungjëllor. Lapsus. Jo, do ta nis në fakt mirë, po e nis me pastorin, Pastor Paulin Vilajeti është me nemër, mëngjes mirë se vjen pastor. Mëngjes se na erdhët. Për ungjëllorët ju nuk i mbani, nuk agjëroni për kresh. Shikoj, ne agjërojmë, por ne nuk agjërojmë në kohën. Agjërojmë në kohën e kreshme, po domethënë nuk e kemi një si të detyrim që detyrim fetar. Ok. Kemi mundësinë që të flasim me Alfred Markun, shefin e kuzhinës. Mirëmëngjes, mirë se vjen. Mirëmëngjes. Që na ka sjellë edhe pjata sot, Denata Kola, gazetare. Mirëmëngjes, mirë se vjen. Kolegja jonë, e cila ruan edhe traditat gjithashtu. Si duket të dielën janë Pashkët, sa dite veçantësh për ty. E nisin një herë me Fredin edhe pastaj kalojmë me gjithë. Shumë ditë veçanta dhe si do mos ato që punojnë në restorante dhe më gurgjin, i pret një punë madhe, sepse gjatë të shtunën fillojnë këto festive që ne që do të konsumosh, do të kesh një dark vetëm pas peshku dhe pa bërmete, pa misha, pa gjana, pasaj i vërdon... Që është e premtja? E premtja. Okay. Pasaj ne tanësh të shtunësh më lidhim në dark gjithë familja. Po? Saj, po vazhdon festat pasaj e diele dhe e hane që se hëna është edhe pushim, besoj, për administratën e shtetit, se ne nuk e ndjejmë këtë pushim. Ti Fredi je i besimit katolik. Po. I ke mbajtur këto tradita që më përpara. Normale, normale. Do të thënë gjithmonë kanë qenë. Ndikimin e ka pas gjithmonë gjyshja që në fillimet e para për të mbajtur ritmet, ritet e veta që marsh, të mos të konsumosh, e si të mos të martësh, të prendësh, janë këto të normale dhe ditë normale. Po, po. Pastaj këto ditë është e gjithë muaj, thua. Se janë dhe këto të martat e mira në kishën e Laçit gjatë kësaj periudhe. Ka nisur që përpara dy javësh apo jo? Duhet të jetë e tretë atë. Si ka qenë Denata për ty? Unë kam një histori që lidhet me besim, lidhet me familjen, me gjyshen, njësoj si Fredi, unë jam rritur në një familje ku gjyshe ka qenë pjesë e familjes së ngushtë dhe ajo na tregon të gjithmonë, kishte në duar deri ditën kur ndroi jetë, një palë urate dhe gjithmonë kishte pjesën e lutjeve. Sot kur më tha që të sillja diçka, u mendova dhe thash do sjell pjesën e qiriut kur ne shtrojmë tavolinën e shtunës dhe të darkës. Se duhet edhe... Por kjo është, po themi, kryq i kuq është kjo që gjejmë ne sot. Ndërkohë që me familjen dhe në fëmijëri është ky me dyll, po, që gjyshja bënte vetë dhe e bënte gati. Ne në fakt më shumë se sa të shtunën në darkë, sepse e premtja e zezë dhe e shtuna e zezë i themi ne kështu, ishin pjese e të mbajtës kreshmeve, ne kemi të dielën e mëngjesit. Shtunën në... Pse të dielën? Të dielën e mëngjesit, sepse të shtunën pas dite, ne mblidhemi me familjen dhe bëjmë pjesën e gjithë gati të së dielës, që janë vezët, djathi, buka që ne gatuajmë vetë, dhe i çojmë tek prifti për, po themi, për t'i bekuar. E çojmë kish. Të shtunën bazdita. Është një që e kemi, vazhdim ta kemi. Pra, nesër, bashkë me ti me bi, edhe me pjestarët e ngushtë familjes, bëjmë këto ritual dhe të dielën në mëngjes. Po si djathin e bëm vetë, bukën e bëm... Po, ato duhet jenë të shtëpis. Pra, dhe edhe vezë sot... Për bekuar bereqetin e familjes. Të shtëpis, ne sot tani kemi miqe dhe që mundohemi t'i gjejmë të... Po themi, jo të blera, po të mara, dikush të kë, po, një afer. Po, njerëzit e afer. Që duhet tjenë të shtëpis, të gatuar, të bëra. Dhe prandaj edhe bukën nuk e sola sot, se për shkak mungesës së kohës, nuk e bëra dhe të blerë nuk do e sillja. Okay, po ushimin me bazë peshku, je kujdesme që kujdesa ka gjalp, jo, kujdesë mos ka... Jo, nuk, të premtën dhe të shtunën jo, kemi pyrekun e gjyshës, cilën do ta shohim edhe tek shefi, dhe shkojmë të shtunën mbas dite, i bekojmë tek prifti, i bëjmë gati dhe i lëmë. Të dielën mëngjes është traditë, askush nuk duhet munguar dhe nuk ka munguar, as në Pashkë dhe as në Krishtlindje, rreth familjes me babain, kur ishte nëna gjyshja, ndezim qiriun, themi lutjen dhe vazhdojmë mëngjesi. Ajo është mëngjesi i Pashkëve dhe është gjithmonë i qetë. Krishti u ringjallë. Po, është momenti ku merë formë dhe ajo që ne besojmë dhe që ne i përkasim besimit. Nga se e bugur. Po. I ketë sa tradita pak më ndryshe. Shiko, nuk ka Pashkë pa Krishtlindje, nuk ka të diel pa të premte. Edhe sot është dita në fakt e premte ku Jezus Krishti, Zoti jon, në kryqin e Golgotës,
ka marrë të gjithë mëkatet tona. Ai bëri një rrugë që quhet rruga dolorosa, që shkoi deri në kodrën e Golgotës dhe është kryqëzuar në vendin ku poshtë kryqit ka qenë varrosur koka e Goliathit. Ka një simbolik shumë të madhe se mbi të gjithë gjigantët e kësaj bote, Perëndia nëpërmjet kryqit të Krishtit solli fitore mbi çdo gjigant, mbi çdo mëkat. Edhe ajo që është e bukur është se ne nuk i bëjmë vezët, po veza ka një simbol. Ja, po veza ka një simbol shumë bukur, sepse në historinë e lashtë të kishës, nga që njerëzit nuk dinin që të lexonin, nuk dinin të shkruanin, të krishterët e parë mundoheshin me mënyra të ndryshme që të ofronin ungjillin tek njerëzit. Dhe veza ka simbolin që është jeta e re që është gjithmonë brenda, e lyrë me gjakun e Krishtit. Pra, veza e vërtet e pashës është ngjyrë të kuqe. Do të thonë tani, kur i hynë biznesit, Po, është mbuluar në mëkat. Sa bukur, sa bukur. Në fakt ju bëhet. Imagjinoj të provosh tani ato thyrje siç bëhet prova, po vetëm ajo mos thyet. Në fakt ju bëhet edhe për fëmijët. Tani ta tregojmë pak më që Flori solli në vëmendje, është dhe kjo tradita që ditën e Pashkës, ditën e diel, secili e zgjedh nga një vezë dhe bëhet një lloj gare, ku ti thyhet veza. E bëni zakonisht. Do ta provosh tani të bëj apo ta fund. Jo, në fund, në fund. Ju vëni ti pyetjes se e bëj, po ne gjatë kohës kur po themi kemi patur ato pjesën e fëmijërisë, kur Shefi më i madh ishte që dilje me miqtë e lagjës dhe trokisje der më der dhe secili bënte një garë kush merrte nga konsin, nga karamele, kush e kishte vezën më të bukura, më të lyra, më mirë. Ishte si një lloj gare, po themi, midis familjes për të patur. Kanë qenë momente të bukura, mbjekëse tani janë hum pak masë nga largimi i njerëzve ose pse nuk të trokasin më sot në der për shkak të shumë pak, sepse po të veshë edhe fëmit kanë ra numrin atë. Po. Dikur ishte shumë e bukur kjo pjesë, ne u mblidhshim gjithë ato fëmijët e lagjit dhe shkoshim der për der. Pastaj ishte ajo kush e kishte vezën më të bukur, po edhe kush e kishte vezën më të fortë që u studiote me mua përpara. E kam su sekretin, jam kurioze, se mua ma kanë thënë, duhet veza sa më e vogël dhe këtë majë të dallohet. Dhe ka disa hile veza për të zgjedhur. Apo edhe na dhe keni sot hile? Ja ta them edhe unë. Nëse ti i bjen me këtë, po që është si më rumbullakët, e fiton. E fiton. Dhe çfarë bën? Dhe do ta mbash edhe kështu vezën. Po hile gjitë mbajnë kështu, po e gjen në Tiranë, në Tiranë mbajnë. Ka dhe një hile tjetër. Ka dhe një hile tjetër. Hile gjë. Mos tjetë bosh, kjo ana e rumbullakët është bosh edhe. Dhe thot nuk duhet t'jesh ti që e godet, duhet ta lësh tjetrin që do të godasë. Prite, prite, prite. Imagjino, imagjino ne për të premten e malle flasim për hile. Jo, të janë hile... Njerëzish! Si janë të dara këto ditët e fundit, pastor? Pra, e premtja është dita e që është kryzuar Jezu Krishti. E shtuna është dita, pra ishte dita e që u prit, shkun dhe hapën varin, apo ka ndodhë ditën e djelë? Shiko, ata tradita hebreje ka qenë një tradite cila i vdekur i pas i varrose, i pas tre ditësh, gratë shkonin, dhe sot në qofë se dini edhe në traditën tonë në shkoj për të dretat në vareze. Dhe kur ato shkuan të këvarje dhe ajo që është interesante është që vendi ku Jezus Krishti u varros ishte një varë në një guvë e cila ishte përgatitur nga të pasur, nga i pasur. Dhe aja dhuroj këte që të varros e Jezusi. Dhe umbyll me një gurë ku ishte meroje, sepse mbreti i kohës në Jeruzalem, në Izrael, tha që duhet të ruem me ushtarë për shkak se kryeprifti i Izraelit tha ky ka thënë që do të ringjallem ditën e tretë, kështu që vendos një roje që të mos ta vjedhin dishepujt e tij. Dhe fjala e Perëndisë thotë që në natën erdhi engjëlli i Perëndis i cili e lëvizi gurin, roje të trembën dhe Jezus Krishti doli jashtë. Ajo që është e mrekullueshmja e gjithë kësaj, sepse nuk është se Jezusi është rinjallë. Jezusi ishte i gjallë, sepse në kryq, fjala e Zotit thotë që
ai uli kryt dhe dha frym, pra ai në mënyrë në vullnet të lirë ka dal nga trupi njerut, pasi ka marrë të gjithë mëkatet e botës, ai tha u krye, pra kur s'ka ngel asnjë mëkat, u krye, trupi që kishte vesh Zotit duhet të vdiste sepse ishte drejtësi, sepse për shkak të mëkatit njeriu duhet të vdesë dhe ai vdiq në vendin ton dhe u varros dhe që ndoli. Fjala Perëndis na tregon që këtu nuk është fjala për me ringjall një trup, sepse Perëndia ka një fuqi shumë më të madhe. Jezusi tek ringjalla e Lazarit ka shku dhe ka thënë vetëm një fjalë, Lazar dil jashtë, pas 4 ditë që ishte i varrosur Lazari doli jashtë. Si do thot, Perëndia nuk e ka problem ringjallit. Por ringjallja e këtij trupi që ishte në varr është e mbinatyrshme, është e mbinatyrshme sepse kur shkuan dhe gjetën rrobën, ai ishte e shtrirë në të njëjtën gjatësi e cila ishte vendosur dhe ajo u ngjit pra ka dal nga rroba në mënyrë të mahnitshme trupi i Jezusit dhe kjo ringjallje është e ka bër frymë e shenjtë, e ka bër Ati dhe Krishti, që do të thot ata me ringjalljen pra Perëndia me ringjalljen e këtij trupit që Jezusi e kishte veshur, me ringjalljen e këtij trupit i ka dhënë jetë të përjetshme kujdo që beson në këtë vepër që Perëndia ka bërë. Qartë. Pra, falni, do të thotë që Jezusi ishte gjallë, sepse doli gjallë dhe ai për 3 ditë tani është koha që thotë të shumë, për 3 ditë fjala Perëndis thotë që ai ka shkuar deri në ferr dhe ka shpall fitoren mbi vdekjen, ka shpall fitoren mbi mëkatin dhe prandaj themet nuk ka të pra djel. Në këto 3 ditë në të premte, bas të premtes të shtunën, le të themi dhe deri të dielën, ka shkuar në ferr, ka shpall fitoren. Ka shpall fitoren dhe unë gjithmonë kur predikoja që domethën Jezusi shkoi dhe ja prishi festën djallit, sepse djalli dinte se kush ishte Jezus Krishti. Dhe ai ka hyrë atje dhe ja ka prish se tha brava Zotin. Domethën nuk ishte nuk ishte fitore. Ai tha jo, ti nuk më ke vrarë, nuk është në Bibël, por domethën është ajo që unë e besoj. Koncepti. Ka shkuar atje dhe ai pasi ka mundur të gjithë mëkatet, të gjitha një për një në ferr, ka mundur ka dal i gjallë dhe ka hyrë te trupi që e kishte lënë në varr, e ka nxjerrë dhe trupi ishte aq i transformuar, pra trupi i Jezusit ishte aq i transformuar në mënyrë të mbinatyrshme, ishte një trup krejt i mbinatyrshëm sepse thot kur ecë te rrugës ishte me dy dishepuj dhe nuk e njohën, pra trupi i Jezusit ka qenë një trup i cili ka patur një pamje jo siç ne mund ta imagjinojmë njeriu në sotëm. Mendoj ka qenë njëri, por ai nuk njihej. Pra, do më thonë, nga që mëkati nuk kishte më pushtet mbi këtë trup, edhe dishepujt e tij nuk e njohën. Plus pasaj, Bibla në tregon që ai kur ishin të mbyllur të gjithë drejt... I dëmtuar, thua? Jo, i dëmtuar fare. Jo, sepse, një pa e fakt më ndryshë se njerëzorja ka vetëm një moment në Bibël që tregon që trupi i Jezusit kishte shenjët e gozhdave, kur shkoj tek Thomai. Dhe i tha, Thoma thot, të lutem thot, prek e thot. Zotë im Perëndia im, për ta vërtetuar që ishte ai. Edhe Jezus i tha, se më pe, besove. Edhe Jezus i thot, lum ai që me beson pa më pa. Sepse besimi krishter ka të bëjë, do më thonë, në diçka të cilën ti nuk e sheh, por ti beson se ka ndodhë. Askush nga ne nuk e ka parë që kryzimin, askush nuk e ka parë ngjallin, por ne besojmë se Perëndia e ka bërë këtë dhe besimi mbi këtë vepër na sill ne jetë të përjetshme. Që ngjallur. Do të ndalem edhe nga ajo që po bisedon edhe pastori për një moment që më kujtua po ashtu nga fëmijëria dhe nga nëna ime. E pyeta pasi u rrita sigurisht, e pyeta si a bënit nga viti 45 deri në 90, ishte një kohë kur njeriu donte të ndërhynte në këtë marrëdhënie një si i tret midis njeriut edhe Zotit. Edhe ajo më tha, ne kishim një, nuk e festonin, sepse nuk lejoj. Pa, so nuk lejoj. Në mos pas 6 dhjetës që u bërë koma dhe ma. Gjithë kohës nuk lejoj. Edhe tha, kishte një dakordësi mes familjarëve, cilët edhe në Krishtlindje dhe në Pashk, ne nuk e thonim që kishim një fest, po mes nesh, ma e ca mundeshim, ma ato byrekun që dëna e thot edhe Shefredi, ne e festonim në heshtje dhe pa e proklamuar, pra pa e thënë se s'mundeshim, po këtë nuk na e hoqën dot edhe për 45 vite, domethënë
Pra është mbajtur gjallë, është mbajtur gjallë. Si do mos fëmijëve nuk i tregoshin fiks çfarë u festohet atë ditë. Ka frikë se kishin fiksë mos e tregonin, shpëton te goja. Por gjithë nana tona dhe gjyshen se e mbajnë mend tani po ngacmon. Kishin ato ritualet e tyre që i bëshin. Për shembull çfarë? Çfarë si ishte rituale? Mishi, shef, nuk ishte, ja, se si ishte e ujtë të kryqit të timbal, sepse ishin të kishet e vjetra që shkoshin, për shumë e maj menë se kam qenë edhe i vogël, se me merte mama me vete, kur shkosha në i kishë në kalmetur, në kishet e vjetra, e të aty kishin ato ujnë dhe e mërshin si ujtë të bekum, dhe i përdorshin këto, po duke mos të rguar, sepse ku ishe që farë bërë, Si ta shpjegoni ty në atë kohë për shembull nga që kishin frikë sa mos tregoje? Si ta shpjegoni ty që sot është Pashkë, por ti nuk duhet të flasësh për Pashkën? Jo, nuk mund ta thoshin dot që ishte Pashkë atë saj. Mirë, nuk të flisin për këto. Ti jesh bëshën këto shenjë dhe të mesin vete pa tregu. Çfarë ditë është dhe çfarë kur e ke kuptuar? Kur e ke kuptuar ti që ka qenë Pashkë? Kur e ke mësuar? Jo, vetëm sa për të marrë pa këtë si ndjesi Fredi. Është mas vite 90 në fundet. Po, në fundet e saj. Ti në moshën, fillon e futesh në moshën 14 vjetë dhe fillon e kuptoni. E kuptoni, edhe në adoleshenë. Dhe ti tregojnë pastaj gjitha detaj. Ti hapin gradulisht gjarët e pak më shumë, po ajo që u bindë për fëmijët ishte mas vite 90, ti ishe mërë lishëm gjithu shpreshin pastaj. Baba i gjyshë tim e ka pasemin Tom Vilajeti, po aje ka pas zakon gjithmonë për para se sa të ulej për të ngrenë bënd të kryqin, sepse ne jemi familje katolike, duhen para se dhe mi. Edhe i thonë ati sekretarit partis, i thonë që ore Toma, sa her që ulej, vazhdojnë me bënd kryqin, i thotë ashtu po hajde, thotë se ti shkojnë për drek. Edhe i shkojnë gjithë për drek, sekretarit partis, kryetar kooperatis, këtë dhënë se qa dhe shtrohet drek aty. He Tomi, thonë ata. Për nërmër burra, thot, në kohën tonë e këna pas zakon bëshim kryqin, ju thonë një të rojë partija, hajde, thot, aj poshtere, bane që e bane kryqin. Ka qenë burë shumë i menqër, thonë, jeshtë zakonit shumë i menqër. Dhe me thënë, e gjeti formën edhe me njëzit dhe partijës në bëshim kryqin. Në kohën tonë bëshim kryqin, për e se me angër, ju thonë një të rojë partija, po si do një hajde të hamë. Shef, të ndalimi pak edhe tek gatimet, ajo pjatë aty është për ata të cilët në fakt agjerojnë për kresh. Sepse nuk ka asgjë shtazore apo nën produkt. Në fakt unë sot arrata parë se vinë studi tuaj. Jam mik i hershëm i juaj. Po brapa. Gjithmonë në distancë. Faleminderit që na respektove dhe ke ardhur nga kaq larg. Jo, më ishte kënaqësi gjithmonë. Tha, kur flasim, kur më takon të flasim për ushqim. Shefi duke thënë do bleja dhe ca mish këtu. Rrugë sa bu. Pashë se për mua, po është më shumë se i fe. Për mua Pashë është ai momenti i hapjes pranverës ku fillojnë gjithë të produktet e pranverës për të mbledhur ke hithrat, barishtet e egër, hithrat, çikorja, luledelet, letë, janë gjithë të produkte që ti edhe luledelen me. Edhe luledelen shumë mirë. Bile kemi edhe një risotto që quajmë Zadrima, që është fikse për risotto i përgatitur me luledelen që mlidhen në fushën e Zadrimës. Këtu kemi një hithër, se gjithmonë jemi mësuar me konsumoni byrek me hithra apo i pet me mjellmise me hithra. Këtu të shumë e bën pak e ke parasysh se ti të vjen diçka dhe ti e shërben si miseare, si vëllim se ne shqiptarët kemi pas gjithmonë këtë mezën hajt miseare dhe. Të janë petat hithra të skuqër, apo është krudo hithra, pasaj e skuqër, po ti e dëgjon shumë pak me atë thimin e gojës, pak djekse, që ti jep atë knejsin e kërkantës. Interesante. Ajo që ka qenë gjithmonë sfidë dhe e kam sjellë gjithmonë në këtë periudhë, është byreku me kosë. Ne ditën e diele ishte klasiku që nuk du të mungote, ishte byreku me kosë, se e nana tona o qoshtën gjyshet i përgatishin petat ma përpara, i bëshin, i pjekshin, se në shpëret, në ato shpëret që kishin dikur, ishte fantasia aroma dhe me bukur që ishte në shpia të herë. Saj dhe pasaj i thashin dhe i theshin me gjalpe me vezë. Unë i thash, do të bëjti shka ndryshe, sepse më belqen ideja e ti byreku dhe traditës, por nisim përrime duke pas dhe një restoran, njerëzit nuk vinë në restoran për të konsumuar ato që mund ta konsumojnë të shtëpia. Pra vinë e paguajnë për një eksperiencë të re. Pak më ndryshe. Por traditën e duan sidoqoftë brenda. E cilë është shija ajo që ti kthesh ose edhe këtu kemi përgatit për shembull një krem kosi, si nini, i sferë e mbushur me kremin e kosit dhe me një mill të djegur. Se kalon e kafërtizën për pare, se gjithë kjo du të futët në gojë për pare. Me mjëllë të djegur? Djegur, po. Kjo pjesa kafë, kjo është pjesa... Kjo është mjëllë i djegur. Mjëllë i djegur, duke si qofte. I djegur në tigan, jo, pa gjallë. Sepse kërjo të shjeto, në mënyrë të kur ta konsumosh,
të kujtoj fiksat peten e Diegur, por du të shpërthej në gojë në qelë, si t'ishe një bombë fantastike, nostalgike, se edhe moderne në të njëjtën kohë. Sepse ka diçka shumë të bukur, që Pashka e do në bukën pa maja. Sepse natën e... Po, po, që është dhe buka e Pashkës, në faktot. Ne i thëmë agaq, po. Po, agaq. Premten, është darka e malë që quë që Jezusi bashkë me 12 dishepujt. Bëri darkën e fundit. Bëri darkën e fundit, dhe ai mori, thot, buken, e cila ishte pa maja. Dhe arsye pse është pa maja, është se Jezusi do në të tregonte që majaja e kësaj bote është mëkati. Dhe Judha i tha, merrni këtë, tha, është trupi im, hajeni dhe më kujtoni mua sa herë që ta bëni këtë gjë, dhe mori verën dhe tha, pijeni, ky është gjallë im. Dhe faktikisht, e premtja male ka qenë është simboli i trupit dhe i gjakut të Krishtit. Që do të thotë, prandaj edhe njerëzit nuk e han mishin, për shkak se thonë, duhet kujtojmë atë që Zoti ka pra sakrificën e tij. Lejohet vera sot? Patjetër. Shiko, vera lejohet në... E di, po, e kam fjallën... Në kreshme ka fjallën. Në kreshme, kam fjallën... Vetëm bëllmeshë dhe mishë. Nëna ime është një njëri i cila për tërë jetën e saj, edhe kur isha i vogël, nuk ishim, ishte në sistemin komunist, unë kam pas babën komunist dhe nëna ime të martën e të shtunën, ajo kur nuk kanë ngrënë bëllmet dhe mishë. Aqë sa, vetëm e digjoja duke bën sherrën shpije, edhe unë se kuptosha, se isha i vogël, po ma vonë kur jam rritë, e kam marrë vesh se që ishte gjithë historia, pra nëna ime ka qenë një person e cili në mënyrë, unë them nuk ka grua si ajo, po dhe më thonë është një bekim shumë i madhë që ai njëri mund ka sillë gjithmonë edhe gjyshin me gjyshin. E shumë interesant ata dy njerëz tërë jetën e tyre kishin urat. Edhe me urat, ata urat, shiko, në Bibel është e përkthyer ose fjala, rozario, sikur se quhet për ata cilët nuk e dinë. Jo, shiko, fjala urat është fjala më e bukur në gjuhën shqipe që më vjen ndjedhimi që nuk është e përkthyer në shqip. Jo, e thash rozarion për ata që ndoshta nuk e kuptojnë çfarë është. I japim Zotit lule, i japim por. Dhe secila prej tyre ka një lutje. Urat është më shumë se sa një lutje. Është bekim, jap adhurim. Do të thonë ka brenda fjala urat, është fjala më e pasur shqipe. Kam biseduar një herë me një albanolog i cili ishte nga një fshat afër Athinës dhe ai ishte një njeri i cili ishte arvanitas. I jashtëzakonshëm. E njihte gjuhën shqipe të vjetër. Dhe thoshte që pse e keni hequr fjalën urat. Ka, dhe më thonë, kur dikush thot paq uraten, do të thot paq bekimin, paq mburojen, paq adhurimin, paq lavdrimin, paq falenderimin, paq ku diun se qa. Gjithat mirat është kjo. Me fjallin urat. Dhe kur ata bënin këtë urat, që i quaj, pra urata dhe flisin në rozare, pastaj, urat ka qenë gjëja më bukur që unë gjithmonë i shifsha, thosha, qa bajnë këta? Kjo është mbrojtja, pastor, kalimi. Do unë mendoj që unë sot jam pastor. Është më shumë se sa biseda, unë jam... Baj mën nga nona, nuk është se ajo të regonte, apo ledzonte diçka nga Biblia. Ajo e të regonte për ne fëmijet, kur rridëm pastaj si një tregim. Por kjo është mbrojtja, me element të cilet ato vinë, pastaj dhe janë tek ne. Ka qenë e fuqishme kjo në kohën e komunizmit për një arsye. Shikoni, e thash ma për para që në kohën kur njerëzit ishin të pashkolluar, nuk dinë të lexonin, priftrinjt apo dishepujt e Krishtit të mundonin që nëpërmjet tyre uratve të mësonin ungjillin e Krishtit dhe disa lutje. Dhe këta i mësonin përmendsh. Dhe në kohën e komunizmit, kur nuk lejohej që të kishim Bibla, nuk lejohej më shku në për... Ajo ishte Bibla, ajo ishte kisha, urata që njerëzit kishin dorë. Dhe tani që unë e kujtoj dhe them vetë, wow, me të vërtet ka qenë diçka shumë e fuqishme, përsekutimit nuk i dihet, mund të ndodhë përsëri. Që që unë mendoj, është shumë rëndësishme njerëzit të memorizojnë fjallën e Zotit, ta kenë, të luten, sepse nuk i dihet. Në kohën e komunizmit në Rusi, kishte përsekutim, në kohën e Stalinit dhe që ndollin, burgos ishin të krishterët. Edhe i thonin atyre, pashnerin diskreditojnë, pa krishterët të ishin në përmjet gazetave. Veni vargje, veni pjesë nga Biblia dhe diskreditoni. Edhe ata merrin edhe botonin pjesë nga Biblia dhe i diskreditonin, shikoni se rrëve të krishterët merrin lezonin Biblin në gazetën komuniste. Pra, dhe më thonë, gjithmonë është gjetur një mënyrë mbi e teset... Për të mbajt gjallë edhe pjesën e fesë. Krishterimi është
besimi më i përsekutuar që ka ndollur në historinë e njerëzimit. Nuk ka një besim i cili është më i përsekutuar se sa krishterimi. Edhe pse ka pasur epoka të ndryshme, për se cili besim fetar, shiko, unë... Edhe ka padur, po ndërkohë nga ana tjetër edhe... Në, unë nuk flas këtu për kryzatat, sepse njerëzit gjithmonë... Edhe kryzatat. Edhe i lidhen me kryzatat, që është vërtetë. Në qoftë se besimi lidhet me politikën, pastaj nuk ka lidhje me Zotin. Sepse unë kam një shprehje që them vetë që shteti duhet të jetë ndar nga feja, politikanët nuk duhet të jenë ndar nga Zoti. Ne na kanë ndodhur të dyja. Se kjo ndodhet me besimin musliman, me grupet islamiste her pas here që janë diskriminuar apo paraqitur për shkak të grupeve të tilla. Që shteti është i ndar nga feja, politikanët prapë kemi të ndar nga Zoti. Edhe pse në propostimet e tyre kemi gjithmonë duke festuar ditën e pranklerëve. Por midis nesh duhet të thotë që në Shqipëri kemi një harmoni fetare. Unë shikoj gjithë absolutisht. Dhe është nuk vjen e sforcuar, vjen fare natyrshëm, e shoh edhe në media që ne jemi pjesë, miqtë e mi gazetar, cilët ne jemi të besimeve të ndryshme. Unë që po festoj këtë fundjavë Pashkët dhe dikush tjetër që po agjeron. Miqtë e mi më të ngushtë janë të besimit musliman dhe ne gjithmonë kujdesemi për njëri tjetrin. Ishte edhe Sultan Vruzi Denada këtë muaj. Në këtë periudhë kemi pasur që të gjitha. Ne kemi festuar gjithë bashkë. Fredi, muaj shumë i bekuar. A të vjen për shembull ditën e diel në mbrëmjen ndaj musliman për të hapur, nuk e di se fyrin, pavarësisht se është dita e unë realisht ja vetë tjetër. E shtroi vetë në iftar me miqtë e mi si musliman, që është shumë e bukur. Edhe kjo tregon dhe atë bashkëtesën fetare, pavarësisht se. Edhe për iftar ftohen shumë të krishterë, për shembull, dhe ne unë kam pasur ftesa për iftar, besoj edhe ti Denada që të kanë ftuar, pavarësisht që e dinë që je besimit katolik. Është shumë e rëndësishme kjo pjesë e bashkëtesës. Kjo gjë më bukur që ka ti ka Shqipëria. Ja, dhe jo është forcuar. Jo, është se fa Denada. Pasaj dhe ke dhe krishterës janë ftuar të nga muslimanit e për një iftar, ose janë ftuar për shumë... Edhe për respektin. Kam disa herë familje, që janë familje, kanë lidhën në emisore bashkë, që për ditë krishtinë dhe ifton miku shoku i tij për darkë krishtinë, pasaj edhe ato në festat e tyre. Në festa, shumë interesante. Shumë bukur. Po, për ta mbyllur, pastor. Në vitin, unë kam qenë në studion tuaj dhe thashë është bekim shumë i madh që ne kemi këtë lloj atmosferet. Problemi është brezat që do vinë pas nesh, sepse ne, për shembull, jam pastor. Unë kam përjetuar komunizmin. Unë kam përjetuar në një farë mënyrë atë lloj dhunët, e cila ka qenë jo ndaj meje fizikisht vetëm, por atë dhunën e një doktrine, e cila është absolutisht që mua sot më bën që jemi rritë gjithë bashkë. Edhe sot se cili ka besimin e vetë dhe unë besimi e askujt nuk është kërcënim për mua. Pra, në qofë se unë e shofë që unë kam zjedh besimin tim dhe besoj që kjo është rruga në përmjet cilës unë shkoj në përjetësi me Zotin. Tjetër ka një besim i cili është ndryshe nga imi, për si dhe ti, nuk është... Ja, qarë, qarë, sigurisht. Besimi është zjedhja, unë kam ti me bita një 5 vjeqë, ashtu si që unë jam brujtur edhe jam thënë nga familja për të qënë e krishterë, unë e kam zjedhur, ashtu duaj që i me bi, do të bëjë rrugtimin e saj dhe do jetë ajo që do zjedhja, e saj si që ka qënë zjedhja për mua. Shumë e vërtet. Nëna ime kishte vetëm detyrën të ma... Ma jepte, nëse për qafoja është zgjedhja ime dhe kështu do të jetë edhe për brezat. Ta mbyllim me nga një goditje? Patjetër. Ta zgjedhim. Si në fëmijëri. Tani me hile apo pa hile, si ishte ajo? Pa hile, pa hile. Do luan ti zgjedhje. Pa hile. Unë dua të them mëkatin. A do ta? Unë të bie. Po. Mos më pyre mua. Sa i fort është më katë. Do promovë është blu. Ajde, pastor se... Fitove, pastor po fiton. Edhe e fute të shme mua, e jë që si si kështi e më bada. Qa du të gjua ju? Tani. Shikoni sa i fort është më katja. Shumë që i për të gjupa zotin. Këtë vezën po e ruaj unë. Faleminderit shumë që ju kishim. Të kaloni sa më bukur me familje tuaj dhe gjithë bekimet sigurisht për ju dhe për gjithë besimtarët të cilët e festojnë Pashkën. Absolutisht.
Pash, ardh pashka e bardh, ashtu sikur se është urimi. Ashtu në fakt është edhe urimi dhe urojmë që patjetër ta keni t'ju gjej kjo pashk sigurisht edhe me reflektime për gjithë ju, sepse është një ditë e shënuar për besimtarët katolik, është dita e ringjalljes. Edhe ungjillor. Edhe ungjillor. Nuk të vi më sigurt. Të krishter, të krishter. Ne ndërkohë miq duam që të ndalemi tek një lajm i fundit. Në fakt bëhet fjalë për një vend fqinj, siç është edhe Greqia, ka patur dy tërmete me magnitud 5.6 dhe 5.7 të shkallës së Richter, me epiqendër të Ilias pranë Peloponezit, janë ndjerë edhe në Kret. Mësohet se tërmetet kanë pasur një distancë kohore rreth 1 minutë nga njëra tjetra dhe sipas mediave greke nuk raportohet për humbje të jetëve të njerëzve. Fatmirësisht. Ky është lajmi i në fakt që donim që të ndarim në mbyllje. Gjithsesi do mbetemi të përditësuar në ditët në vazhdim. Në ndërkohë e mbyllim. Atë ditë kur është ringjallë Krishti, ka patur një tërmet thotë shumë të madh. A ditën e ringjallës Krishtit? Po. Për kuriozitet. Urojmë që dielën mos të ketë tërmet të madh. Shiko, ne nuk e dim. Vetëm tërmet shpirtëror. Ardhe bardhë, Pashka, e lem kështu urimin. Faleminderit shumë që u kishim edhe gëzuar gjithë besimtarve, sepse ne nuk do kemi mundësi ta urojmë Pashkën për gjatë ditës së diel, kështu që japim urimin për ditës së sotme, ardhe Pashka e bardhë dhe qofshit lumtur, kjo është kryesorja. Gjithë mirat. Ciao.